Kur vjen në pizzerin koha, mund gjesh libra të ndryshme. Këtu mund të gjesh Fan Stelianolin, me veprat e ti, pastaj e ki veprat e Zeqovit, por, për dashamirët e letërsis, këtu mund gjithet edhe historia e letërsis botrore. Këtu jemi me pronarin e kësaj pizzerie, me cilin do të bisedojmë pse ndryshe nga të tjerët, ky ka vendosur të ekspozoj libra në pizzerin e ti. Ardian, kur shkon në për kafeterit e Ferizajt, mund shohësh fotografi nga më të ndryshmet, ekspozime nga më të ndryshmet. Për shumë në disa kafeteri, ki fotografit e mbretreshës Anglis, Muhammed Alis, Bruce Lee's, ma djela të Hitlerit, të ti ka më pak fotografi, ka më shumë libra. Jo, pse? Të ne ka fotografi, po janë fotografit vjetrat Ferizajt, po libre në kemi zxedhë, që miku më i mirë është libri dhe për më kalu një kohë të lirë që do të dikush ta lexoj atë, mund ta gjej vendin te ne këtu. Por arsyeja është se lidhet edhe me emrin e pizzerisë, Kua. Por në fakt Adriani tregon se librat po mbeten në sirtar, meqë sipas tij klientët janë shumë më të interesuar për pasvordin e internetit e që fatkeqësisht kohën e kalojnë në telefon në vend se të kërkojnë një libër për ta lexuar. Zakonisht njerëzit tani po rrinë për telefona, po kur të vinë këtu, përveç që kërkojnë pasvordin e internetit, wifi-s, atëherë a mund na thoni, a kërkon dikush me ditë pse këto libra në përame, edhe pse këto libra të ekspozuara? A lyp dikush me i lexuar, a i merr dikush me i lexuar? Jo, po çaj është më e keqja që nuk ka të fort interesum për me lexuar ato. Së arsye me siguri tash është këtë mes telefonat që po shkujnë. Po koncentruar më shumë në telefon. Qaj është afrashmangësia, do me thonë që nuk i kushtojnë fort rëndësi libret. A miku më i mirë është libret. Derisa tregon për historikun e librave që gjenden në rafte, për rreth shkallëve, apo edhe në korniz, Adriani zbuloi edhe sekretin se pasionin për lexim e ka që nga fëmijëria e tij, ndërkaq për librat tha se janë pronë familjare që ishin lexuar shumë herë nga ai dhe të afërmit e tij. Shikues të nderuar, pra, përveç librave që mund të gjesh të ekspozuara në për rafte, për rreth shkallëve, gjurmët e librave, sikur kjo e Enver Gjurgjekut, mund të gjesh të vendosura në pizzerin koha, edhe në muret, madje të vendosura në ram. Shpresojmë që në të ardhmen këto libra mos të mbeten vetëm në ram dhe vetëm të ekspozuara, por do të gjejnë edhe lexuesit e tyre për t'i shfletuar.